Mirëmëngjes, përshëndetemi sërish së bashku, vijojmë transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 8, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. ...39-vjeçaria Tefta Mala e ka takuar djalin 5 vjeç Leonardon për herë të parë pas ngjarjes tragjike ku burri i saj, Taulant Mala, vrau vajzën 16 vjeçe dhe fëmijën italian me dyshimet për një tradhti të gruas. Ukraina ka filluar kundërofensivën për të rifituar territoret e pushtuara nga rusët. Regjimenti Azov i ushtrisë ukrainase po përparon në Bakhmut, qytetin në Ukrainën lindore, që ka qenë i rrethuar prej muajsh nga ushtria ruse. SPAK merë në dorë dosjen e parë për krime zgjedhore pas publikimit në media të një video me dy persona që bëjnë pazare për vota. Një person që u tha se është koordinatori partijës së lirisë në Kuçovë është arrestuar, por Ilir Meta e mohoi duke quajtur skenar të ministrit Çuçi. Plan i masave të policisë shtetit për mbarvajtjen e zgjedhjeve të 14 majit përfshin angazhimin e 5500 policëve. Ata do të kenë detyrë për qëndrimin në distancë pranë qendrave të votimit dhe KZZ-ve për të shmangur çdo incident dhe do të angazhohen për transportimin e materialeve zgjedhore. Qershia e importit ka nisur të tregtohet në Shqipëri dhe çmimi shkon deri në 3000 lekë kilogrami. Blerësit janë të pak, por tregtarët thonë se tashmë ka nisur të dalë në treg edhe qershia vendose, që duke shfrytzuar situatën edhe çmimi i saj shkon nga 1 deri në 2000 lekë. Interi fitoi 2-0 ndaj Milanit në San Siro me sfidën që vlente për gjysmëfinalen e parë të Champions League. Zikaltrit Simon Inzaghit heshtën pjesën kurqezit stadionit pas vetëm 11 minutash loj, teksa janë me një këmbë në finalen e Stambollit. Reali dhe City barazuan në 1-1 në gjysmë finalen e parë. Fokusohemi më gjerësisht, Ukraina ka filluar kundër ofensivën.